Ditën e djeshme u tha se në ndryshim nga konkurentët e tjerë, me vlani me rrugë mujore për të qenë pjesë e përputhën. Në lidhje me këtë lajm ka reaguar vet autoria e përputhën Olca Muhameti. Olca ka thënë se në përputhën nuk paguhet asnjë konkurent. Lajmi rrem, harroje, askush nuk paguhet në përputhën, ka shkruar Olca në Insta Story. Kështu pra dhe njëherë autoria e përputhën rrëzën poshtë të gjitha lajmet e rrejshme që po qarkullonin për me vlanin kohët e fundit në rrjetet sociale.